Gati baba Dullës. Më falë shumë që po të tham, amo para mu Dullën kërkush s'du me ma prek. Çka është ajo ashtu? Marre. Gati nusja djalit tem. Po as Dulla, as nana Dullës, as ti, kur dal pi kolosekit, po s'ju njof hiç bre. 10 WC-ja i renditi. Pse s'mi ndreq? Ndreqi? Tu të dhejta, ndreqi. Pse? Çka të vi ka? Qysh pse? Ky po thotë i ndreqi nga dhjetë WC-ja, në ki maran. Çka të lugat të bërjem, të pi pazara, WC-ja. Mora vesh me tone. O kry? Po i nati mëra të marrën, që sa e lajta WC-në. Qysh me lanë qështu? O birë, ashtu kështu muaj, po të më përzihesh. Sa ku të... Ngëshja të grejnë. O, zot, jo, se s'um kini ngu mu. T'isha kon unë ma përpara juve, a e di sa kishin përparu ju. Çka na kanë mashtru be, kadal be, kadal, çka, çka na kanë mashtru be? WC-ja, a është, të së ne? Po, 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 mujna me isha shë WC. E, a i kena do gjysën e oborrit, 200 kvadrat. Po dhe? Edhe? Edhe, ku jena ne? Hajde më hinë ti mrenda, se... E, ka ta më, ku të shku? Qysh ka dalë? Unë kur dalë ti he. Po, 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 unë dyra për që thonë? Ah, mërë Nazmi, mërë Nazmi. Nuk ka problem. Qatë dhe që dojna, oborrin, qatë dhe WC-në. Ah, për qashtu. Unë jam si shejtan, si ti në zemër më s'dal mo. O, pere sa shere me ti bro. Pere çka me bon ti, ki me më dash pra. Ah, si spec hajvare më ki bo. Rre! Po rre! Po rrje. Aha, streja me pikoj ka këtu. Pa, be baba, çdo vjetërsin, po, shka ma vjetërsin edhe, kjo e vjetër, kjo. Tash duhet na me ja lujtë loja. Me ja dhonë oborrin, ama mos me mujtë me shfrytëzu oborrin. Kur i rashka vallis Nazmi, hijet jorgovani. Ç'na u do, ç'na u do, Shkupi, Shkupi e Tetova, por ma i miri na ishte Nuran nga Kumanova. A e kini jetë me të, në burë? Jo të na thirë, në të ato me shku. Unë i thirra, unë i thirra. Kena arrit marrëveshjen. Me kanë marrëveshje, o du? Me Nazmijen be që e rrepëm. Apo, e çfarë marrëveshje kemi arrit? E pis sot, mujna me hi n'WC, lirisht. Ish me bab, një WC, një kvadrat e gjysë, me 200 kvadrat e kina dhanë.